Rreziku nga kërcënimet e ISIS për vendet e Ballkanit ka bërë që Shqipëria dhe Mali i Zi të përforcojnë masat në pikat kufitare. Zëvendësdretori i përgjithshëm i policisë së kufirit dhe migracionit Genc Merepeza, i cilësoi për momentin kufi të sigurt, por shton se vigjilenca është maksimale. Shkëmbehet informacione çdo kohë, ndiqet sidomos fluksi i imigrantëve, sepse mund të përdoret si mënyrë për të penetruar këtë element. Për momentin nuk ka ndonjë rrezik kufi të Shqipërisë janë sigurt. Në pikën e Muriqanit u instalua sistemi i verifikimit për klandestinat. Last year only almost 14 people were forced to flee from their homes. Vitin që lan pas 14 milion njerëz lan vendet e tyre në kërkim të sigurisë dhe për të ndërtuar jetën e tyre. Shumë prej këtyre njerëzve kalojnë përmes Ballkanit Perëndimor, siç është Shqipëria apo Mali i Zi. Ne jemi gati për implementimin e ekspertizave më të mira europiane. Një sistem efikas i azilit që është adoptuar aktualisht është një nga çështjet kryesore për Malin e Zi. Një rritje e madhe e numrit të azil kërkuesve në Mesdhe ka ardhur për shkaqe të konflikteve që ekzistojnë në vende të treta. Tragjeditë e ndodhura shërben si këmbana alarmi për ta thënë se sa të rëndësishme janë këto çështje. Një tjetër investim i madh prej 1.5 milion eurosh nga Bashkimi Evropian është ai për ndërtimin e qendrës për azilantët. Ndërkohë bashkë me sistemin e verifikimit për klandestinët janë dhuruar dhe pajisje logjistike dhe automjete për patrullimin e kufirit të gjelbër.